Fshatin Abërgjan ndodhët 10 km larkë qendrës komunale të Pes, dhe kësa herë kemi vizituar fermirin Ali Gashi, cili ka firmën për prodhimin e qumshtit me kapacitet prej 42 krerëve. Firma aktualisht në laktacion ka 28 krerë, me një prodhimtari ditore prej 630 deri në 650 litra, dhe me një mesatare prej 23 litra qumsht për krerë. Ali ushton se sasia e qumshtit në firmë në radhë të parë është rezultat i ushqimit të mirë që ata prodhojnë për nevojat e firmës. Dhe për ta prodhuar këtë ushqim dhe punë tjera të firmës, ai ka përkraja të madhe nga djemtë e tij, të cilët e shohin një perspektivë të mirë në këtë sektor, për faktin se sjell të ardhurat të mira për familje. Na me këtë veprimtari kemi filluar të marr tamam çet pozicion, çet formë, çfarë është gjendja që 10 vite. Kurse edhe për para, imi marrë me bujësi, me kafsh, me sen, mirë po për ljopë që mështore në qëtë profesion që 10 vite. Numi i gjithëve për momentin këtu ku jemi është dykun 32, plus jemi edhe një pjesë tjetër një aneksi, kemi 22 copë e në krejtë, një 28-9 milen, sasia ditore që umë shtitë është 600-650 e më rinë për momentin. Në punën që e bojnë firmen tonë, kryesisht familja e me përcaktumë, kemi edhe punëtorin që i bënë do punë ju me transishme që janë, se puna më me kryesore është mjelja në firmë. Këto i bojnë vetë, menaxhimin e bojnë vetë, mirë po pjesë, një pjesë punës e bojnë edhe punëtorët. Sa është sasia mesatore për një krerë në fermë? Keni shënime? Është aty pare 23-4 më varsisht prej ditve në gjanë që e ka dhe ma shumë, por aty pare silën. Qumështin ja shesim kompanisë Vita, me cilën jemi mirë të knaqën, kur në kod funit ne ka mundësu edhe treberin pa pagesë më në dhonë, një mishmimi o i mirë, e kemi një përkraje të mirë, si ku më stish Vita, shumë keq kishë me qenë me fermerët e të e marë komplet Kosovë. Qmimi aktuali qumshtit është 38.9 aty dikon, edhe plus subvencionet nga shteti presim i marë. Si dhe mos këtë fundit, që to ndalesen e qumshtit që ka hi për si ashtëmit, puna shumë mirë dhe kërkesa shumë e madhe. Racat e ljove në fermën tonë janë pjesa dërmuse janë simental, por ka edhe Holstein. Në simental jemi përqendru për arsye pak që janë matë mira në mesh, ma pak qesim, por tu njës pjesoj kamishi. Holsteini është pak ma e likshtrin, po epsa si matë madhë qumshtit, edhe kemi boj farë kombinimi. Repertrirën e fermës ne i blimi pjesën më të madhe të lëve viqa bars, mështira, tani viqat, gjitha femnat, i nalim, edhe shkojmë të e bo përzgjedhjen në bazë gjenetikës lëve sila është e mirë të rakeqe, edhe i mojmë zakonisht gjitha femnat, mështirat, edhe i rrisim. Por edhe i blim ndërko, shtu që një farforme, shkojmë të kajoja që mështë mesim sa ma numër të vogët lëve, që nuk mjelen. Në tërsi ata punojnë rreth 20 hektar dhe prej tyre 5 hektar janë pronë tyre, ndërsa sipërfaqen tjetër e marrin me qira. Ushqimet kryesore voluminoze janë silazhi misrit, jonxha dhe bari konservuar në formë të rotoballave, por gjithashtu ata prodhojnë sante jonxhës dhe të barit të thatë dhe grur të kombinuar me bizele. Ai për çdo vit kultivon rreth 12 hektar me misër për silazh, ndërsa grur me bizele mbjell 3 hektar si dhe livadë jonxh 5 hektar. Kemi diku një 5 sektori kemi në pronësi, i kemi edhe një 15 i morëm me qire, për livodhe nështë aty këtu mundet edhe në një më tepër, mirë po për momenti që të janë. Misri kemi diku në 13 milëne, është toka e mirë në përgjësi, e prendiment, edhe i bojmë kositjen, silajën, gjitha i bojmë me kose, mekanizmin e punës e kemi tonin. Kemi sistem të itjes, kemi diçka që nuk ujitet, dorën e pare kemi kositë dhe kemi bon krejtë mështjeli rëtobola, edhe tash gati veç edhe dore e dy të bon, mirë po përson thotë që e bojmë me duj, halos kemi mujtë për arsyet motit, a rëtobola të kemi kry. Edhe plus presim se është bon kura e dy të uja gati.
Blen të theksohet se si përfaqëm të cilin e ka mbjellur me grur të kombinuar me bizele në tetor të vitit të kaluar, ai gjatë muajit maj të këtij viti e ka kositur dhe nga këto bim ka prodhuar ushqim të konservuar në formë të rotoballave. Po në të njëjtën si përfaqëm më njëherë ka bërë mbjelljen e misit për silazh. 2 hektare diçka kemi pasur miell me bizele dhe me grur e kemi miell dikun ka fundi tetorit, mas e kemi kry silazhin. Tani e kemi bo mbështjellje rrotobolla, e kemi bo që një dy javë ditë, edhe plus e kemi livru, e kemi miell prap misër, që do thotë e shfrytëzojmë dy herë të njëjtën parcelë të tokës, pra na vitit.